Ju përshëndesim si çdo ditë nga ekrani Top Channel, nga emisioni në shtëpinë tonë. Vjoni të qëndroni me ne në minutat në vim, sepse do kënaqeni sot. Mirë se erdhët, dashur miq. Shpresoj ta keni nisur mbar ditën. Sot kemi vendosur të flasim për një produkt i cili që në pamje të jep lumturi. Imagjino kur e kafshoni atë. Them kur e kafshoni sepse një ndër argëtimet më të mëdha është kur kafshon një lule shtrydhe. Në fakt, për lule shtrydhen do të flasim ditën e sotme. Nëpërmjet klipit ju do të njeheni me disa fakte interesante rreth këtij fruti shumë të bukur, të dashur, me aromë fantastike dhe ngjyrë nga më të bukurat e mundshme. Ndjekim klipin. Lule shtrydhët, të cilat janë cilësuar si dredhësat e para të sezonit të pranverës, janë cilësuar gjithashtu si karamelet e natyrës. Këto dredhësa me ngjyrë shumë të kuqe janë të vetmet fruta të cilat i mbajnë farat në sipërfaqe. Ky produkt në këtë periudhë gjendet masivisht në tregjet tona. Në Belgjik ka një muze kushtuar lule shtrydhëve, ku mund të blihet dhe shihet gjithçka me përmbajtjen e këtij fruti. Ndërsa romakët e lashtë mendonin se lule shtrydhët kishin fuqi medicinale dhe i përdornin ato për të trajtuar çdo gjë, duke nisur që nga depresioni, ethët, gurët në veshka, aroma e keqe e gojës e deri tek dhimbjet e fytit. Në Francë, lule shtrydhët lidhen ngushtë me seksin, duke qenë se është një produkt afrodiziak dhe për këtë arsye, çifteve të sapo martuara u shërbenin lule shtrydhët çdo mëngjes, në formën e një ëmbëlsire ose të një supe. Por jo të gjitha lule shtrydhët janë të kuqe, pasi shumica e tyre në Mbretërinë e Bashkuar gjenden edhe në ngjyrë të verdhë apo të bardhë, ndërsa në vende të tjera të botës, aty ku kultivohen lule shtrydhë në terren apo në sera, gjenden lule shtrydhë edhe me ngjyrë blu, të zezë apo të purpur. Madje disa prej tyre arrin edhe në madhësinë e një molle. Lule shtrydhët janë një ndër frutat më të hershme të përmendura në letërsi, duke u shfaqur në poemat në shekullin e parë pas Krishtit, duke u përmendur si fruta jo shumë të ëmbël dhe që shumë mirë mund të përdoren për dekor apo madje dhe aksesor. Në vendin tonë, lule shtrydhët gjenden në dy mënyra: në gjendje të egër, që njihen ndryshe si dredhësa dhe janë shumë të vogla dhe jo shumë të kuqe, dhe gjithashtu janë të lule shtrydhët që kultivohen në plantacione apo sera, që kanë një madhësi të konsiderueshme dhe një ngjyrë me të kuqe të thellë. Sa bukur që është cilësuar karamelja e natyrës. Me këtë karamele do të gatuajmë gjatë ditës së sotme. Me mua në studio është Vjollca. Faleminderit që ke vendosur ta kalosh paraditën me ne dhe sigurisht duke gatuar me një frut delikate shumë të dashur si lule shtrydhe. Në fakt gjatë momentit që përqendronim në studio përpara se të dilnim në ekran, po i shihni me vëmendje këto lule shtrydhe dhe Vjollca si pëlqyen shumë. Janë nga më të mira në tregun shqiptar. Ne sot do të flasim për këto lule shtrydhe, ku t'i gjeni, si t'i gjeni dhe të gjitha detajet që kanë të bëjnë me këtë frut shumë të dashur dhe është fiks në sezonin e dur. Vjollca, do të gatuajmë së bashku sot një larmi recetash. Tre receta. Fillimisht keni vendosur ta kombinoni të ëmblën me të kripurën. Do t'i përdorni lule shtrydhet në recetë të kripur. Shohim përbërësit që kemi shtruar në tryezë. Sigurisht që lule shtrydhe është kryesorja. Kemi marr mishin, erzat, krip, piper, verë të kuqe dhe pak arë muskat. Shumë e thjeshtë si recetë. Shumë e thjeshtë dhe shumë e shishme. Duhen pak përbërës dhe recetat ndonjëherë dalin edhe më të shishme. Mos duket se po shkon kuzhina drejt recetave që janë më të thjeshta. Po, ajo ka qenë. Ka qenë. Sepse pat një boom, domethënë disa kohë që vetëm vendoseshin përbërës. Ka nevojë, unë nuk kam qenë tek ajo dekori, nuk je. Tek shihet e shumta. Kur bëhet fjalë për lule shtrydhën, bëhet fjalë për lule shtrydhën. Do të na e tregosh mënyrën se si do ta realizosh këtë fileto me lule shtrydhe të shuar me verë dhe me pak arë muskat? Marrim filetën. Ne kam bërë në dy lloj mënyra, po sot ta bëj më të thjeshtë. Bëj të mbushur në role. Edhe në digan. Kubike të vogla. Unë po të ndihmoj me tiganin. Po ndez sobën dhe po hedh pak vital në tigan. Po. Përdorim gjalpin e tretur, që është shumë i mirë. I shkon shumë pjatës në fakt në këto momente, sepse do të përdorim edhe lule shtrydhe, vital përdoret edhe për ëmbëlsirat dhe bën shumë të mira. Edhe unë e përdor vitalin. E përdorëm, bën shumë të mira ëmbëlsirat dhe sigurisht në këtë pjatë kemi edhe ëmbëlsirën dhe pak krip, kështu që do jetë edhe më e shishme. Në rregull.
Kjo është ndezur. Po po, e kam ndezur e ke gati. Vetëm pak sekonda dhe... Tani, fillimisht ke vendosur të presësh mishin në kubik. Mishin e prem në kubik. Në kubik. E ka vërdisim pak, me gjalpin vital. Sepse në momentin e parë që pash... Kur e repërbërësit që ju kishit shtruar, mendova që do pjekësh fileton dhe më pas do të hedhim salsën kremoze, si që bëhet gjithmonë, ose të frutave të pyllit, por në këtë rast të rulleshtrydhes. Jo, rulleshtrydhes një lo ashtu e në fund, për t'i dhe një shqie dhe lo si që është. Tani më zbulo përbërjen e arës moskat në këtë pjatë. Je, po gogja, arë moskat hynë dhe në mbëlsir. Hynë dhe në mbëlsir, kur e si shkon shumë me bulmetin. Shkon shumë. Po, e bëra një provë dhe shkon shumë edhe me lulleshtrydhen. Vërtet, ja do t'a provojmë. Do t'a provojmë. Me zipres të provoj këtë kombinim që është vërtet i veçantë. Pra do t'a shuaj me verë mishin, fileton e mishit të viçit. Dhe do t'i hedhim si erzë ku do t'ndjet. Armoskati. Armoskati. Sigurisht është dhe kripa dhe piperi dhe lulleshtrydhet janë në fundë. Qëfar receta është bëhen, mësë shumë ti me lulleshtrydhe, ose ju vetë? Qëto recet bëhet? Që nga e para nga prevedeja nga shumë, nga përmeti. Bëhet reçeli, glikoja. Po, shumë të mira. Sëta e bëhen, mund të bësh një tort, mund të bësh një pas. Êshtë shumë e bukur, kur thua që... Një risotto. Një risotto. Biskota. Biskota. Qëto që bëhet? Në fakt, duket shumë bukur, po edhe smoothie, lëngjet e frutave fantastike. Në fakt, duket shumë bukur kur pret tëftuarit. Një milkshake, me akullore, me lulleshtrydhe të freskët, a kava me mirë. Po, super. Është në fakt, lulleshtrydhe një nga frutat e preferuar të fëmijëve, është shumë joshës dhe bëjnë shumë mirë nënat që ju ajapin fëmijëve të tyre. Kjo është forma që i gjeni në treg, në përmjet vasketave. Ne jemi munduar që të realizojmë disa receta me lulleshtrydhe gjatë ditës së sotme për të shtruar tryezën, për të bërë më të bukur dhe më të dashur atë. Kemi realizuar disa tarta që janë shumë të mira. Kjo është një mënyrë tjetër që mund të serviret lulleshtrydhe. Ka shumë mënyra. Kemi dhe në fakt në formën e tortës pak më parë, por edhe një gjysëm milkshake-u të realizuar me... Me krem, në panës dhe me lulleshtrydhe. Shumë e mirë. Tani është sezoni lulleshtrydheve. Konsumojni sa më shumë, shijojni ato dhe merë një vlerat e tyre. Kanë antioksidantë pa fund, vitamin C. Kryesisht për ata që duan të lënë duhanin, është zgjidhje shumë e mirë. Ngrënia e sa më shumë lulleshtrydheve. Në hashumë, se dhe unë duat të lënë duhanin, po. Tani, pasi kemi kaluar në skuqe e mishit, e lëm të skuqet pak. Dhe jelim pak kripa, piper. Për unë oda kripa me piper, së të thash. Dhe të shëmë i verë të kuqet. Dhe në fund jelim lulleshtrydhen. Po duhet të bëhet pak të skuqet. Ka u njësë. Shumë mirë. Lulleshtrydhja është një frut që përdoret që nga receta e parë tek salata, e deri tek receta e fundit tek ëmbëlsira. Edhe salatrat janë shumë të shishme kur përmbajnë lulleshtrydhe brënda. Sidomos salata me rukola, pakat shetë, me djath. Edhe qezari, shkon shumë. Edhe qezari t'i shkon? Edhe qezari. Pra lulleshtrydhe do të thotë që shkon edhe me mishin e pulës. Po, shkon shumë. Edhe me frutat e drejtë të shkon shumë. I presim avash avash. Po, i presim avash avash. Edhe me krudo të shkon shumë. Me krudo të veçanërisht. Lulleshtrydhe dhe shega, qëpar të hash? Edhe portokalli, limoni. Që është kola njëza, kjo është gati, edhe pak minuta. Lulleshtrydhja në fakt ka edhe një pamje shumë bukur dhe edhe si kur të vendosësht në pjatë vetëm për dekor, së sot edhe vjollë, të thanë, e ke zgjidhur. Dhe këto lulleshtrydhje që kemi sot, shumë të mira. Shumë të mira, shumë. Për shembull, aty sot e bërë si lulleshtrydhje, më falni. Faleminderit. Po çik shumë grip. Tani, mishin po thuaj se e kemi gati, do ta shuaj me verë. Po. Dhe lulleshtrydhjet po thuaj se kemi gati.
Quajmë mishin me verë. Pra fileton e viçit e kemi prerë në kubik. E kemi kaluar në skuqe me pak vital. Dhe tani është momenti që e kemi shuar me verë. Do ta lëmë të vlojë pak. Dhe në fund fare do të hedhim arën moskat dhe lule shtrydhe. Mirë Vjollca, më pëlqen ideja. Pak për bërës, por shumë shishëm, sepse mishi është i freskët, i mirë, kemi dëshirë, dhe ne na pëlqen shumë mishi. Kemi dëshirë ta shijojmë atë vërtet ashtu. Frutat janë të freskëta, siç është lule shtrydhe gjatë ditës së sotme, kështu që mjafton që i kemi kombinuar shumë mirë. Do ta provosh, do të thuaj. Duket një çike çuditshme moskati me këtë, por unë kam provuar edhe. Duket pak. Duket pak, po është jep goxha shije. Dhe sa si e lule shtrydheve që po hedh, duket janë shumë lule shtrydhe. Kaq. Shumë mirë. Njësh me mish. Lule shtrydhet në çfarë ëmbëlsire do t'i përdorim gjatë ditës së sotme? Unë do bëj një ananas të mbushur me lule shtrydhe. Me kanell, me pak mjalt, ta fuz dhe fol të piqe. Është dhe e shëndetshme. Ja, është të marri në shqen e ananasit dhe lule shtrydhe. Bëhet shumë e mirë. Shumë e mirë, sigurisht që bëhet shumë e mirë. Ndërkohë që ne kemi dhe një servirje tjetër të lule shtrydheve që i kemi vendosur këtu. Dhe Vjollca, mund të na thotë, e kemi bërë mirë apo e kemi bërë keq? E kemi prerë, e kemi bërë me pak gelatin. Dhe duket një pjatë që serviret bukur në Tryezë. Shumë e bukur. Edhe me gelatin, kështu mund t'ja bëjmë fëmijëve. Shumë e bukur. Edhe kombinimi perfekt që shkon me çokoladën gjithmonë. Me çokoladën. Mirë. Ne kemi aq shumë lule shtrydhe gjatë ditës së sotme, saqë do të ham edhe pjesën tjetër ashtu siç bëjnë zonjat në shtëpi, do ta bëjmë recetë. E kemi gati. Po et lule shtrydhe. Hedhim dhe lule shtrydhe dhe unë ndërkohë do të shpjegoj edhe një herë nga fillimi recetën se çfarë po bëjmë në këto momente. Fillimisht kemi hedhur pak vital në tigan, më pas kemi hedhur mishin. Mishi ka kaluar një skuqe. Po. Hodhëm verën e kuqe. Verën e kuqe e cila shuan shumë mirë mishin e viçit dhe i ka dhënë dhe ngjyrat që do të përmbaj pjata. Hodhëm dhe lule shtrydhe, tani do hedhim dhe arën moskat. Pak fare arë moskat. Nëse do ta kishim kokër do ishte më mirë. Më mirë, po. Por nuk ka gjë edhe të bluar, e kemi bërë gati. Në fakt e kemi bler gati. Skaq. Sasia nuk duhet jetë shumë e madhe. Pak fare. Pak fare. Është gati. Është gati. Tani do dhe pak sa të marim lule shtrydhja me mishin shien e vetë, që mos bëhet shumë, mos të mbasi vlerat. Duke qënë se... Edhe në gjyra, edhe shien. Këshilla nëmër një në fakt përsa i përket frutave dhe veçanërit lule shtrydheve është që ato t'i ham të pa përpunuar, ato t'i ham ashtu të freskta. Mi afton t'i shpërlajmë, t'i pastrojmë, t'i thajmë edhe t'i ham, por edhe në recetat të ndryshme, për t'i dhënë sa më shumë lërmi, bëjmë shumë mirë nëse i përdorim. Por duhet t'kaluar pak në proces gatime. Shumë pak. Mirë. E kemi gati për servirje. Dhe në gjyrat, kjo s'është akoma edhe pak. Presim dhe pak. Shikojmë gjyrën e lule shtrydhe, mishin. Sa të lidhet pak me njëra tjetërën dhe është gati. Dhe kjo pjatë që kemi realizuar është për 2 deri në 3 persona. Për 2 persona, nëse do të... Në qëse duan të hanë shumë. Në qëse duan të hanë shumë. Për shumë bëllun, qësë me në kësa e kështë ngrënë. E kështë ngrënë. Edhe aroma... Shumë e mirë. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Më pëlqen receta e ditës së sotme. Receta e parë, është dhe vetëm fillimi. Sot do t'ju joshim në maksimum. Bukur. Se të lidhen me njëra tjetër. Të lidhen të bëhet pak kremoze masa. Edhe e servirë. Edhe e servirëm. Si është pas të bukur. Pa gabime. Pa gabime. Jolë sa ju tani punoni në kushin? Po, unë punoj në një restoran. Shumë mirë. Mirë. Jam e knaqër. Je e knaqër. Jam e knaqër se bëj punën time. Kam pasion. Është shumë bukur në fakt të shpërblesh në jetë duke bërë punën që të pëlqen. Po, është bërë masa kremoze, pra pa pasur nevoj të hedhim asgjë tjetër, se zakonisht i hedhin pak mjell, apo disa... Jo, s'ka nevoj fare. Masa kremoze bëhet vetë.
kemi hedhur verën pra, kemi shuar me verë, lule shtrydhet në fund fare, dhe pak arë muskat pluhur. Edhe pjata jonë është shumë e shishme. Kjo pjatë quhet fileto vici me lule shtrydhe, e shuar me verë dhe pak arë muskat. Mirë, e bëjmë servirje, sepse pas pak do të shkojmë në treg, ku do të njihemi me lule shtrydhet në treg, çmimin e tyre, dhe çfarë thonë tregtarët, sa i pëlqejnë shqiptarët, a i përdorin ata shumë. Ja, ngjyra është e bukur. Shumë e bukur është. Këto janë pjata që nuk kanë nevojë për dekor. Jo, jo. Dekorin e ka brënda. Në formë të tillë mund të bëj edhe fileto e pulës. Po. Mund të bëhet edhe fileto e gicit. Madje bëhet shumë e mirë fileto e gicit sepse shuan edhe pjesën. Edhe frutat e detit mund të bëj në këtë ngjyrën. Edhe frutat e detit, por besoj duhet i shuaj me verë të bardhë. Normale. Normale. Ose është me verë pjat... rozë. Po. Kjo është një pjatë e bollshme. Të lumshënduar Violta, kënaqësi që sot je me ne. Ndërkohë që tani do të ndjekim një klip i vendonjë lule shtrydhe sipër. Mirë. Tani do të shkojmë në treg për të njohur me çmimin e lule shtrydheve. Sot do të dalim në tregje të ndryshme të kryeqytetit për të shikuar se çfarë lule shtrydhesh ofron tregu jon dhe se sa kushtojnë ato. Ndërsa tek tregu tek shkolla e baletit, një vasket me lule shtrydhe kushton 200 lekë. Këtu jemi në rrugën Bardyl dhe shohim tek kjo pjesë që është shitur lule shtrydhe në dy variante. Këto vasketat e mëdha të cilat kushtojnë 200 lekë të reja dhe vasketat e vogla që janë 150 lekë. Ka variante të ndryshme që ju mund t'i zgjidhni më lehtësisht. Tek pazari i ri, lule shtrydhet shiten në vasketa të cilat kushtojnë 150 lekë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.